E Glaceno, fituesja e Big Brother VIP 3, ka komentuar vendimin e ish-rivales së saj, Heidi Baci, për t'u larguar nga Shqipëria. Gjatë një bisede virtuale me ndjekësit, aktoria është pyetur nga fansat për mendimin e saj rreth largimit të ish-finalistes së BBV. U tregua e dobët, është shprehur E Glaceno teksa ka theksuar se këtë ja ka thënë edhe vetë Heidi Baci në sy. Gjithashtu fansat e aktores kanë qenë kurioztar rreth thashëthemeve që qarkullojnë se Heidi dhe Romeo Veshaj, të cilët nisën romancën në BBV, janë ndarë. Mirë po, aktoria është shprehur se nuk i intereson se çfarë ka ndodhur me marrëdhënien e tyre. Mendon që Heidi dhe Romeo janë ndarë? E pyet ndjekësi, as më hyn në xhep fare zemra, është shprehur E Glaceno.